Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Doni të shkoni në plajsh, por keni barku në fryr hiqë një dorë nga këto ushqime, është me rëndësti t'i kushtoni kujdes, sa si së ushqimeve të cilat ju shkaktojnë fryrje barku, pikërish në situatat kur dëshironi të duke një bukur, apo gjatë sezonit të plajit, një numër i mati femrave përbalen me problemi në fryerjes së stomakut, mirë po nuk janë imun as meshkujt. shkuit. Dalimi është që fryerja të femrat kryestir shkaktohet nga ndryshimet hormonale ndërsa tek meshkujt shkuit vare se qfar hanë, Disa artiku ju shqimor mund ju që të stojnë stomakun dhe zorët ndërsa disa të tjerë dy shkaktojnë fryerje më pak se një orë. Në këtë grup bëjnë pjesë brumrat, pizza, ëmbëlsira dhe çamçakëzët, i gazuar, boza dhe alkooli, por edhe akullorja. Perimet të cilat shkaktojnë fryerjen janë bizelja, lule lakra, qiqëra dhe brokoli kujdes nga ushimet e kripura pas ja të ato ndikojnë në nivelin e ujt në trupin ton. Dhe gjithashtu, sasia e kripës që ham për cak nëse trupi yn do të mbaj apo do të anëzirë jashtë të pritësën e ujt. Nëse fustin më shumë natrium se saj nevojitet, organizmi ton ujt do të qëndroj dhe do të shkaktoj ndjenjën e fryërjesë pastaj pizzat përveç kripës përmbajnë edhe sasi të mëdha të hidrokarbureve dhe sheqerit të cilat të kombinuara së bashku shkaktojnë fryerje dhe mbajtjen e ujt në zorë. Ëmbëlsira siç janë bombonet, gjithashtu dhe çamçakëzët përmbajnë alkole e sheqeri sorbitol ose glucitol, të cilat trupi ynë nuk mundet që t'i tretë Si rezultat, këto substanca që ndrojnë në zorë ku bakteret u shqehen me to. Mbëlsirat nuk shkaktojnë fryërje të gjdo kush njësoj si produktet e qumshtit. Mirë po nëse jeni intolerant ndaj laktozës, qumshti apo akulloria do t'ju afrynë stomakun. Pijet alkoholike dhe lëngjët e gazuara gjithashtu shkaktojnë dehidratim dhe kështu i dërgojnë sinjal të fuqishëm dhe të qartë trupit ton për rezikë, ndaj a mban më shumë sa si uj, edhe pse perimet janë ideale për detoksifikim të organizmit, bizelia, lule lakra, përmbajn, oligos, sakaride, të cilat, disa njërës i tretin me vështirësi. Fryrja për shkak të ushqimit do duhet të jetë afat fatë shkurëtër dhe jo më gjatë se 2 apo 3 ditë. Nëse vazhdimisht ndiheni të fryrë, atëherë duhet që të shkoni dhe të konsultojni me mikun të uaj. Kura e thjesht me tre përbërës për ullje në peshë. Ka shumë njërës që shkojnë për te i kapaciteteve të tyre për të do pësuar apo për të patur një stomak të sheshtë. Nëse keni kësi raste, shtendenca është i provosht të gjitha, pa të reguar kujdes për pasojat që një mënyrë e til ka në organizëm. Zgjedhjet për humbjën e peshës të tepër t'janë gjithë një për syve të shumë të lehta dhe të shëndechme. I til është edhe rasti i majdanozdit, i cili është pies e një kure të mrekulueshme, dhe të shëndechme për tjegjen e i ndyrës të tepërt në organizëm. Gjithashtu, konsumit ditor dhe i regull të i majdanozit është shumë efikas për heqen e i ndyrës akumuluar në zonën e barkut, për më tepër majdanozit përmban pa kalori dhe është plot me antioksidant, vitamina dhe minerale. Këto ushqyës ndihmojnë, në largimin e lëndjeve të akumuluara në organizëm dhe fryrjen e stomakut. Ne ju këshillojmë këtë artikull me tre përbërës: majdanoz, limon dhe uthull molle. Uthulla e mollës. Uthulla e mollës përmban një substancë të njohur si acidi acetik, e cila djeg yndyrat. Në studim zbuloi se konsumi regut i rregullt i uthullës së mollës ka një ndikim në zëvogëlimin e masës djamore në zonën e beli dhe jo vetëm. Por, vetëm pyrja e uthullës nuk e zgjithë problemin, madje nëse keni probleme e aciditetin duhet që të keni kujdes. Rekomandohet të keni kujdes me sasin dhe mbi të gjitha të konsultoheni me mjekun tuaj. Limoni Limoni është një agrume e dobishme, për largimin e toksinave nga organizmi. A i lua një rol thelbësor në shkryrin e indyros dhe në pastrimin e organizmit. Receta e kurës me majdanoz për bërsti që do t'ju duhen janë 2 dhe në 3 lukë gjelle me majdanoz të grirë dhe të freskët dhe gjithashtu një limon një lukë gjelle me uthull molle. Përgatitja hithni 2 gota me ujë të valuar në një enë qelqi, shtoni majdanozin dhe lëreni në ujë për 5 minuta, kulojni dhe lëreni të ftohet, shtrydni limonin dhe shtoni uthullon e molës, përzdjeni mirë dhe pjeni me një herë, lëngo duhet piri freskët me një her, pas përgatitjes një herë në ditë. Pjeni qdo mëngjes dhe do eliminoni dhjamin e barkut. Pini pjen qdo mëngjes dhe do të eliminoni të gjithi ndyru në redhë stomakut. Fatkesisht një nga zonat më të vështira për të eliminuar dhjamin është barku edhe ndyra më e pashëndech me gjendet kryesisht në këtë zonë. Dhjami i barku ndikon në pamjen naturalet të njërzve, por problemi është më e keq se një problem estetik, pas të i grumbullimi i te për t'i dhjamit si do mos në bark, munde që të shkaktoj shumë së mundje. Për fatë të mirë gjithmonë, mund të mbështetemi në zgjidhjet naturale. Kështu në do të prezentoj mjë recetë të thjeshtë e cila përmban kumbula dhe do t'ju ndihmoj të hiqni i ndyrën e barku ndërsta në të njëjtën kohë do të ushqej trupin tuaj. Stita përgatisim Për bërsti që do t'ju duen janë 100 gram kumbullat të thata dhe një litër uj të pastër. Vendoste një kumbullat dhe uj në një shishe të mbyllur mirë, lëreni në frigorifer për një javë të tërë. Më pas, kulojeni dhe filtri juaj magjik është gati. Përdërimi, pini një gotë nga kjo i lach shtëpijak gjdo mëngjes me stomakun bosh në mënyrë që ju të arrini rezultate që ju nevojiten në një mënyrë të shëndechme dhe të për efikase. Disa nga përfitimet e tjera që ju ofrojnë kumbullat janë laksativ, ka një sasi të madhe fibra shtë cilat ndihmojnë në procesin e tretjes, antioksidant, lufton në radikalet e lira në trup, redukton në rreziku në së mundjeve të këqia. Kumbullat dhe antioksidantët veprojnë në mënyrë parandaluese dhe ulin djeshëm rreziku e së mundjeve të këqia. Lufton diabetin, ndihmon në regullimin e niveleve të sheqerit në gjak, përmbajtja e ullët e natriumit, indyra e ullët dhe sheqernat e balancuar të kumbullave të thata, i bëjnë ato një vakt ideal për ata që kujdesen për peshën e tyre si edhe për diabetikët me ndjeshmërin dhe insulinës. Përdoreni këtë mrekulli bërës dhe do t'ju ndihmoj vërtet që ju të hiqni i ndyrën e barkut në mënyrë naturale dhe shumë efektive sa hapën bëllësyt, mirë po duhet të dini që ju duhet të kujdeseni edhe për mënyrën tuaj të të ushqyërjes dhe të kryeni sa do pak aktivitet fizik. Nëse do një të dëgjoni video tona që ne postojmë, qdo dit kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falimin deri që e patë video në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë, që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit!